pikrisht është sot një vetë, uh, ku uh, institucionet tona, gjithësish Ministria të Rektis, që është edhe në domenin e soj, uh, e ka për obligim, si pas ligjit, që dëmë thonë edhe rezervat e shtetit uh, t'i kemi uh, për qytetarët. Edhe më kujtojtë, atë shumë kemi pas vëshërsi për disa produkte esenciale, në atë ko ka qenë dhe mjeli, që neve për mes Macedonis, është dashur për mes qeverisë Macedonis, që i falim dëroj, është dashur që të Uh, për mes qeverisë Maqed... Macedonisë që ta bim për mallin e milit apo disa produkteve dhe më thonë të rezervat shtetërore që ka po du më fokusu më shumë uh, dhe më thonë e kësha inkuraju uh, këtë qeveri uh, që do të vjen tash mos tashë sektorin privat apo bizneset uh, që si, po mendoj si votus apo si qytetar. Sepse deri tash është ka qenë pak më ndryshe, tash është rrit vedia qytetare dhe kur të flasin me neve, asociacionit e bizneseve nuk flasin sikur me votus, po ne kemi programe ekonomike që asë njëherë, asë një parti tash nuk pat në, nuk thonë gjatë fushatave të tëre, nuk pat një analiz në mirë programe ekonomike. Po duat të ndalem. Ne në fakt kolektet të anë edhe onë, edhe në shumica prej neve, kemi dhonë rekomandime për muasa që duhet të ndërmer. E përmendën kolekt diskriminimin paga, sektori publik, sektori privat. Sektori publik i kanë marë tëllë të 5.000 punëtorë në sektorin publik, që 3 muaj nuk kanë dalë në punë, mërë po ju nuk janë vetëm 3 muaj, po ka vazhduar që mund së themë deri tash, sepse janë disat lirum prej moshës B62, mandej ka pas edhe lehonat e gjitha këto që i kanë shfrizu. Ndërsa punëtorët e sektorit privat, 250.000 punëtor sektorit privat, kanë prit 6 muaj mi marë 2 paga nga 170 euro në bas të pagës minimale. Kjo ka qenë e para. E dyta, me planin bë, për ligjim për i ekonomike. Për hertë parë një AKB për 18 vite me rohet në karo, neve në karo, që kemi takime dhe me grupe parlamentare, ne është dash që të ilusim deputet ta votojnë ligjin për i më këmbje, sepse në ligjin për i më këmbje nuk ka qenë shumë i mirë, po do si do, ka pas efekte dhe masa të mira, që i kanë dimu edhe qoftë, i kanë dimu fuqis bjerë se konsumu që është rritë me fondin me trustin pensional, që i ka leju përmendoj shfrizimin 290 milion euro që i kanë qenë në funksion, edhe në shërbem, në më thonë këto gjitha këto qeveria ashme, mos në i se në shta po kemi kolegët, po kemi shumë tema, edhe duhet fokusohet pa diskriminim, edhe pa partijak, për inuatit të tyre politike ka kolapsu edhe sektori privat. Nërko pytjen ne... sa kanë qenë efektive masat e qeverisë që unë po e kërkoj nga ju, uh, mund të përgjigjen edhe të leshikusit tanë që përna ndjekin për, për mes rjetëve sociale, o. O. O、a, të shojmë se qëfar po mendojnë ata. rada. Sa i përket pakos për��, për për, për për, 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 për së parë, sepse ne e resulduet i ndojmë, ka qenë pakuja e parë 189 milion, që nuk është zbatu për 6-8 muaj, më ndi ka qenë edhe e ligji për i më këmbje që është endetash në funksion edhe që nuk është zbatu. Uh, Sa i përket pak o Unë them se ka qenë një pako, edhe pse ne kemi donë komente, rekomandime tonë, në, në kështë marë parasysh, edhe kam betë për sështë zbatun tërsi, mandej edhe e, e, ligjë për i më këmbje, e, po qalon, përshka këse përveç e, e përmendat trustit pensional, që dëmë thënë është përnda kush e ka pas të drejtën me shvizu, edhe ato kanë hymë mandej në qarkullim, edhe shijet edhe prej të dënave, statistikave, edhe prej atë kështë që i kemi pas 4 hyra prej, dhe më thonë, prej kësaj mose, më prej doganës kemi pas 14 milion që kan, ka pas ndikim. Mirë po, të ligji për i më këmbje, e ndë për shemë për të përmendit që është një problem, një sfit për eksportus të Kosovës. A, sektori përpunimi drurit ka pas shumë eksporte që mund të them që ka qenë ndër sektor që ka pos eksporte dhe disa uh, sektor të tjerë që dëmë thonu, nuk e kanë hum prej kontratave të kalume, ju që kanë bërtash në pandemi kontrata. Mirë po ka qenë edhe një mos në kodrë të ligjit për i më këmbje ekonomike që të mbështeten edhe eksportus me vlera. Mirë po tash ka ka ndodhë, endë është Ministri të Rektisë dhe Industrisë për momentin që nuk është implementu. Ndërsa që ka pas edhe një e mirë që ka qenë, ta shë nuk mund të flasim vetëm të po ka qenë për shambull ne, se ja këbë kemi për rekomandime dhe kërkesa, ku tri për e tëre janë marë parasysh, për shambull e kemi bështë e në obligimeve të atimore, pa interes, nërsa ndëshkimet nuk janë liu për shkak ligjit, se kemi pas një ligj, gjiso ligje horizontale që janë aprovun koha dhe ligjit për i më këmbjen ekonomike. Ka qenë do më thënë kjo që u ka mundësu bizneseve që të ishtynë obligimit atimore dhe me 31.6.2021, mandej një pjesë tjetër ka qenë që e kemi kërku për vitet tona në prokurimin publik, ku janë 400-500 milion euro. Ne kemi dashi të japim për parësi gjatë prokurimit publik produsve dhe, dhe shërbjusve vendor, së dhe një kriter punësimin e femrave, gjinisë femrore. Dhe më thonë, këto kanë mbet, ndërsa, koa dhe shumë ligje të tjera, që jonë ligje për të ardhar korporata, e ligje për të ardhar personale, e ligje për administratën... Si... Jo, për ndryshimet ligjeve ishini si pako ndihme për këto situatë. Gjitha situat. këto ligje, nga është fizionu, mirë po kur po vjen të implementimi, këto nuk po janë të edhe mandej po qalojnë në, më, Ministrët ka... ju i kanë një si vlerëson ti masat e dërita të qeverisë. Sa kanë qenë efektive? Që